Në truezën për energjin, ish kryeministri Sali Berisha akuzoi majorancën për korupcion në shitblerjen e energjisë elektrike. Sipas tij, në të njëjtën ditë qeveria e shiste lirë dhe blinte shtrenjtë. Dhe shet energji me 42 euro, kur në bursë ajo është 130 euro. Këtë energji që bleu, apo që shiti me 42, ndau para me blerësin. Madje si pasoj e keq menaxhimit, ai nënvizoi dhe një borx të fshehur. De facto sot janë të falimentuara, sepse borxhi i tyre ka kaluar 1 miliard euro. Kriza e energjisë sipas Berishës ka si shkak qeverinë që nuk ka lejuar shpërndarjen në disa burime, e për këtë foli për energjinë e diellit, por edhe nga era. Por platforma fuqishme e erës është gryka e Tepelenës. Është lart janë është rrafshnalta e Pukës. Nga mbi gomësiqe e Pukës gjera afër Kuksit. Gasia si tap i ndërtuar në periudhën e qeverisë Berisha është një mundësi shumë e mirë, tha ai, por sërish akuzoi qeverinë për mos reagim. Ka fatin tjetër dhe tjetë vendi i depozitave në nërmët mdhatë në Europë të gazi. Është parashikuar qartësisht që këto depo gjigande gazi do tjenë në Dumre. Madje për mes ti mund të vijë në zbatim dhe teci i Vlorës i dhe do të furnizoj popullësia me gaz. Ky gaz tani përna vjen nga tapi dhe hajtet pregaditemi për përdorimin e ti. Berisha nuk haroi të përmendte dhe përpjekjen e linjës së tensionit të lartë Kosovë-Shqipëri, por që sërish nuk është vënë në zbatim. Në rast se vendosin sistemin unik të komandimit të sistemeve energjetike, respektivisht kursej nga 20% të energjisë. Një tjetër akuzë Berishës ishte edhe përfshirja e zyrtarëve të qeverisë në prodhimin e palishëm të Bitcoin. Impiantet e Bitcoinit të vendosura në afërsitë hidrocentraleve, glabrues të papërmbajtur ku çedra të vërteta të energjisë elektrike. Duke premtuar një strategji konkrete, Sali Berisha theksoi se me vënjen në zbatim të saj, do të ulet çmimi i energjisë për shqiptarët.